fusë në sjedhull tjetër. Me këtë shpjegim dhe aludim tuaj, ju po flisni për një pazar të hapur me drejtësinë. Ka lëshuar Ilir Beqën dhe ka rikuperuar Arion Velia. Unë po ju them, kjo pra është, këto janë gjitha që po them unë, janë fakte dhe prova të një që në Shqipëri ekziston drejtësi me regji. Që Dumani, apo Irena Gjoka, Maneku, Shpata, e ku diun sa mbiemra ka, veprojnë me urdhër politik. Me urdhër politik. Duhet lëshoj Ferman Sultani, që ata të veprojnë. Ju flisni për një kompromis, megjithatë deri dje një pregishtave të akuzës të opozitës ka qenë pikërisht për këtë personazh për cilin po flasim sot dhe është në prangë, është Ilir Beqi. Vazhdon të jetë gishti i opozitës atje për vjedhjen e taksave të shqiptarëve. Po ai nuk është sot nën akuzë për 430 milionë euro të shqiptarëve të abuzuara. Megjithatë sot është me pranga në duar në momentet që ne flasim. Zonj. A është një peshë kjo që i adresohet dhe është fatur për këtë qeverisje, për këtë kryeminist? Zonj. Një kryeministrave më të rëndësishëm në mandatin e parë dhe drejtuesi një super agjencie. Ju e dini peshën që kishte sa spak se ta kon fondeve. Zonj. Mund të vjedhësh 430 milionë euro dhe mund të shtypësh dikën me makinë rrugë dhe je me pranga. S'do të thotë që drejtësia ka bërë punën e saj. Për luftën kundër korrupsionit. Kupton? Akuza të ndryshme. Sot në studi. Jo, themi vetëm një ndërmjet. Po, lajmi nëse është i vërtet lajmi i Ramës. Festës së ditëlindjes së kryeministrit sonte. E parë që më drejtove ishte në fillim të transmetimit. Ai është prishur festa pyetën. Ai është prishur festa Ramës, u thash jo. Nuk është prishur. Jo pra. Jo, ajo tregova arsyeën pse jo. Sepse është i vërtet lajmi. Sepse jo po ja them unë. Si batut kjo Alba. Po ja them unë. Garda e Republikës. Sigurisht më qenë se kështu e nisa debatin sonte. Nga punonjës të Gardës Republikës e kam të konfirmuar që është parë Erion Veliaj atje. Dhe Rama po bën feston ditëlindje, po. Sepse shtruam një po sepse është diskutim do të thënë që shtruam diskutimin në qoftë se 60 vjetori Rama su prish sot nga spaku. Unë e kam informacionin nga punonjës të gardës që e kanë parë Erion Veliaj këtu në vilën. Është një lajm tjetër, pra Beqi arrestohet ditëlindjen edhe me Veliaj. Jam duke thënë ndër të tjerë. Ndër të tjerë. Sot Resuri a ka gjasë këtë ndodhur ky pazar i kryeministrit e majorancës me drejtësinë, pra të jetë lëshuar Ilir Beqi për një dosje me më pak peshë se sa spaku. Një hajdut merr mbrojtje një hajdut. Kërruar kryebashkiakun e Tiranës. Jo, është dhe kryeministri feston në ditën që i arrestohet ish pjesëtar i kabinetit. Kjo është pastaj që sot arrestohet si drejtuesi një agjencie. Ai feston se ka ditën e tij. Problemi është se e pa që njëri duhet lëshuar dhe mori në mbrojtje tjetrit. Çfarë është kjo? Kjo është regjia që kemi thënë dhe po e themi vazhdimisht. Jo, se ka dhe tezën që po i rizikohet pushteti. Ikën Beqi që e ka mbrojt mik, e ka pas mik dhe duhet të jetë i shqetësuar. Po besoj se 60 vjetorin me edhe pa pushtet do ta fesonte njësoj edhe. E gjithë ajo që ju thash unë, u tha për të sqaruar ju dhe qytetarët, këmbimin pra ka pazar. Këtu ka pazar. Këtu ka regji dhe kjo drejtësi është drejtësi me regji. Sot në histori, a mund të ketë ndodhur ky allishverish i radhës i pretenduar nga opozita në këtë rast mes kryeministrit, majorancës dhe drejtësisë, pra të jetë lëshuar Ilir Beqi, jo si ish-ministër në këtë rast, por për një dosje ku rezulton abuzuesi drejtuesi një agjencie, gjithashtu shumë të rëndësishme, dhe është rikuperuar Erion Veliaj. Unë kam thënë për kohë që SPAK-u edhe organet e reja drejtësisë nuk i kanë kontroll. Gjithkusht do dëshironte të kishte, ti kishte Rama pra. Pra vazhdoni të besoni njësoj që këtu nuk ka një dorë të kryeministrit të drejtësisë. Dhe po them këtë gjë. Këtu përmend dhe faktori ndërkombëtar lidhur me çështjen e abuzimit të fondeve për zotin Beqi. Kur unë do të them që faktori ndërkombëtar është më i pranishëm, më influencues dhe më temi trysnues edhe për çështje të tjera, të që nuk kanë të bëjnë vetëm me emrin e një personazh. Nëse ne i thrasim memorjes, kemi parasysh që Zotit Beqi, domethënë ambasadori amerikane, gjatë një takimi në cilën